Ndërkohë do të ndryshojmë kresisht temën e informacioneve, do të flasim për një tjetër çështje. Eshtrat e Qazim Mulletit do të prehen në Tiranë, ish kryebashkiak i Tiranës, ish prefekt i Tiranës. Në fakt, shqiptarve ju prezantua zoti Mulleti përmes komedis prefekti si një personazh grotesk. Por çfarë ishte në të vërtetë Qazim Mulleti? Do të diskutojmë me analistin, studiuesin që i ka kushtuar një vëmendje në studimet e tij, edhe ish kryebashkiaku dhe ish prefekti të Tiranës Mulleti, zotin Roland Qafoku. Zoti Qafoku, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në fakt e keni konsideruar edhe përmes një shkrimi së fundmi apo ka qenë një kërkesë ndoshta që në 2021-shin që është momenti ti kushtohet rëndësi edhe kësaj figure kontroverse, por me mjaft rëndësi për shqiptarët. Më së fundmi eshtrat e tij do të prehen në Shqipëri. Ishte një ndërhyrje e autoriteteve shtetërore apo është krejtësisht një nismë e familjarëve të zotit Mulleti? Dafina, ky është një lajm i mirë jo vetëm për familjen Mulleti, pasardhësit e tij, por është një lajm i mirë për Shqipërinë, për Tiranën, për qytetin e Shqipërisë. Për Shqipërinë, e them këtë sepse ju e vini re, ndonë se ka pozicionime ekstreme, zbutu shumë lufta në mendësitë e shqiptarve për t'i paraqitur figurat ndryshme edhe në këtë rast të Qazim Mulletit, ose e mirë ose e keqe. Çdo politikan, çdo njëri publik në Shqipëri është ndjekur nga kjo sindrom. Edhe ne sot ekstremi kemi ata që mbështesin Ramën, ata që mbështesin Berishën, Bashën, Ilir Metën, e të tjerë. Dhe është një sëmundje tipike shqiptare. Por për Qazim Mulletin, Shqipëria i ka rënë shumë qafë këti njeriu, edhe pse ai ka bërë gabime në karrierën e tij politike, por mjafton të them dy fakte, të paktën për ata që e njohin pak ose as pak. Në shekullin e kaluar, në shekullin e 20, Shqipëria ka pasur dy figura të rëndësishme politike qendrore me ndikim shumë të madh. Ahmet Zogu për 20 vjet ishte drejtuesi, po themi, dhe politikani më me ndikim në Shqipëri, që pati disa detyra derisa arriti dhe mbret nga ministri i Brendshëm, kryeministër, president dhe më pas mbret për 20 vjet, nga viti 1920 deri në vitin 1939. Dhe Enver Hoxha për 40 vjet, rreth 40 vjet, nga viti 1924-25 deri në vitin 1985 kur vdiq. Imagjinoni, Qazim Mulleti kishte të dy kundështar këta, kishte të dy armiq. Të dy e kanë dënuar me vdekje. Dhe Ahmet Zogu e ka dënuar me vdekje Qazim Mulletin, dhe Enver Hoxha e ka dënuar me vdekje, madje duke e shpallur dhe në listën e atyre që quheshin kriminal të luftës. Pra, një personazh politik i tillë që nuk ishte as me Zogun, as me Hoxhën, a imagjinoni se sa sulme, se sa balt janë hedhur mbi të. Kështu që ky është lajmi mirë që eshtrat e Qazim Mulletit të paktën kanë meritojnë dhe kanë vënë prejen e tyre në qytetin nga ai ishte, por edhe në qytetin që ai i dha shumë, i dha jo thjesht me detyrat e tij si kryetar bashkie dhe prefekt, por edhe në gjithë aktivitetin e tij, sepse ai ka qenë në shtrirë në kohë për shumë dekada, edhe në shpallën e pavarësisë së Shqipërisë, veçanërisht të Tiranës, 26 nëntor të vitit 1912, edhe me armë në dorë në luftë ndaj repartëve dhe ushtrisë serbe që sulmuan Shqipërinë në atë kohë, edhe në luftën e Vlorës ka marrë pjesë, por edhe në formimin dhe në formimin dhe modernizimin e shtetit shqiptar. Por sa dihen këto të dhëna, zoti Qafoku, nga shqiptarët, të cilët e njohin kryesisht përmes komedisë groteske prefekti. Pra, edhe përveç studimeve që ai ka kryer dhe është diplomuar shkëlqyeshëm si në Greqi ashtu edhe në Turqi, nga ana tjetër ishte një nga poliglotët më të njohur shqiptar me rreth 8 gjuhë të huaja. Po, dhe kurorën e vet ai kishte diplomën për diplomaci ushtarake në Vjenë, sepse ajo ishte kolegj në Turqi, Zosimea në Janin, dhe finalja e tij ishte diplomimi në Vjenë.
Ka pasur në fakt edhe një kërkesë apo ndoshta nga mbesa e tij dhe familjarë të tjerë në vitin 2021 kur u mendua edhe u parashikua rileximi artistik i veprës si komedis prefekti, bën thirrje kërkuan që është e domosdoshme të ketë një rishikim të profilit historik dhe politik të zotit Mulleti. Shumë drejt kjo, Dafina, komedia e vën edhe nga një trup shumë profesioniste të asaj kohe prefekti nga teatri kombëtar, shkruar nga Besim Lubonja dhe interpretuar nga Robert Drenika, do të thonë janë ai dhe bashkë me trupën aktorë janë aktorët më të mirë, leja dhe më mirë aktorëve. Është një goditje që nuk e ka marrë asnjë tjetër, do të thonë një personazh nominal me emër, me figurën, me portretizimin e tij. Asnjë figurë tjetër historike nuk e ka marrë siç e ka marrë Qazi Mulleti.